Qindra besimtar katolik morën pjesë mbrëmë në meshën e vigjilje se krishtlindjes në katedralen e Shën Shtjefnit në Shkodër. Në mesajin e tij, arqipeshkvi Angelo Masafra bëri thirje për falje mes njerëzve, më shumë dashuri e solidaritet ndaj njëri tjetrit. Paqja një tokë njerëzve që Zoti do për gjithë të mund. Ky është urimi që unë ju bëj të gjithëve, që të festoni krishtlindjet, lindje e Krishtit dhe duke dashur njëri tjetrin, duke angazhuar që të jemi solidar. Festa e krishtlindjes është festa e dashurisë. Krishtlindja u kremtua dhe në Lezhë. Qindra besimtar katolik u bashkuan ritualit fetar të lindjes së Jezu Krishtit në katedralen e Shën Nikollit, ndërsa mesha e shenjtë mbrëmjes u drejtua nga i peshkvi i Lezhës Monsinjor Ottavio Vitale. Në fjalën e tij para besimtarëve ai foli për rëndësinë që ka krishtlindja, duke vënë theksin tek pasha në Gaza. Në të gjitha kishat katolike, ortodokse dhe ungjillore të Durrësit, besimtarët u mblodhën për të festuar këtë ditë shenjtë në kalendarin e tyre, duke ndarë lajmin e mirë dhe urimet për më shumë paqe dhe mirësi mes njerëzve. Meshat e lindjes së Krishtit u shërbyen edhe në kishën ortodokse të Shënastit dhe Shën Pavlit në qytetin Bregdetar dhe në kishën katolike Shën Lucia. Ato ndoqën nga besimtarët të gjitha moshave, të cilët për post traditës të festuarit ndjejnë nevojën për të përmbushur shpirtërisht dhe për të qenë sa më pranë Zotit dhe vlerave që dikton besimi. Mesha e krishtlindjes në Elbasan është mbajtur në kishën katolike Shën Piu i 10, ku Dom Dorian Mjeshtri përcolli mesazhin e paqes, dashurisë mes njëri tjetrit dhe solidaritetit. Ndërsa në kishën ortodokse të Shën Kollit, mesazhi i krishtlindjes u përcoll nga mitropoliti Andon Merdani. Në ditën e krishtlindjes besimtarët kanë ndjekur meshën e mbajtur në katedralen Ringjallja e Krishtit në Korçë. Mitropoliti i Korçës, im Zot Johan Pelushi, në mesazhin e tij uroi gjithë besimtarët dhe vendosi theksin te paqja dhe përhapja e saj. Këtë ditë të shenjtë dhe lindjes së shpëtimtarit tonë Jezu Krisht, le të zgjohemi dhe le të ndërgjegjësohemi se trupëzimi i Perëndisë njeriu bëri të mundur që paqja e tij të bëhet e arritshme për të gjithë njerëzit. Le të përjetojmë këtë paqe, së pari në zemrat tona, dhe pastaj të përpiqemi të përhapim kudo ku ajo mungon. Pas meshës, besimtarët festuan në familje ditën e lindjes së Krishtit, një prej datave më të rëndësishme të kalendarit të krishterë. Qindra besimtar kanë ndjekur meshën e shenjtë të krishtlindjes në kishën e Shën Palit dhe Shën Pietrit në Lushnjë, të cilën e drejtoi famulltari i kishës Dom Gjoni. Besimtarët fillimisht në ambientet e jashtme të kishës janë takuar me njëri tjetrin dhe kanë uruar për festën. Në Fier, besimtarët u mblodhën në kishën e Shën Gjergjit, ku mesha u mbajt nga mitropoliti Apolonisë dhe Fierit, Hirsi Nikolla. Besimtarët janë drejtuar njëri tjetrit me lutje për më shumë paqe dhe dashuri. Në Vlorë, besimtarët u mblodhën në kishën Shën Theodori, ku mesha është drejtuar nga atë Konstantin Prifti, i cili në mesazhin e tij ka folur për më shumë harmoni, paqe, shëndet dhe lumturi. Të shumtë kanë qenë edhe besimtarët, të cilët kanë ndezur ushqiri dhe janë lutur për ditë më të mira. Krishtlindjet janë kremtuar edhe në Gjirokastër me meshën qendrore të mbajtur në katedralen e Hyjlindëses. Besimtarët kanë ndjekur meshën dhe mesazhin e këtyre krishtlindjeve, që tërhoqi vëmendjen për më shumë mbështetje për njëri tjetrin, për të vetmuarit, të varfrit, të moshuarit, si dhe për një pauzë të nevojshme në jetën e gjithë secilit për të reflektuar mbi atë që jepet familjes dhe shoqërisë.